Në fillim të shekullit 20, shkencëtarët filluan të merren me zbulimin e strukturës atomike. U zbulua se atomi ka strukturën e tij të ndërtuar nga bërthama qendrore, që është e përbërë nga grimca me ngarkesë pozitive, protonet, dhe grimca pa ngarkesë elektrike, neutronet. Bërthama ka ngarkesë pozitive me një madhësi që ndikon direkt në numrin e protoneve që përmban ajo. Protonet dhe neutronet në bërthamë quhen nukleone. Masa e një protoni është e barabart me masën e një neutroni. Në bërthamë është e përqendruar gjithë masa atomit. Për këtë arsye, densiteti i bërthamës është shumë i lartë, rreth 10 në fuqin 17 kg për metër në kub. Kjo do të thotë se 1 cm kub i bërthamës do të ketë një masë prej 100 milion tonë. Në një hapësirë sferike rreth bërthamës ka grimca të vogla të ngarkuara negativisht elektrone që lëvizin me shpejtësi të madhe. Elektronet dhe protonet posedojnë sasinë më të vogël të elektricitetit që ekziston në natyrë dhe njihet ngarkesë elektrike elementare. Masa e një elektroni është rreth 1836 herë më e vogël se sa masa e një protoni. Atomi ka një diametër 10 në fuqin -10 të metrit, ndërsa bërthama është vetëm 10 në fuqin -14 të metrit. Nëse bërthama do të rritej në masinë rreth 1 cm, atëherë masia e atomit do të ishte diku rreth 100 metra, që i bie të jetë sa masia e një fushe futbolli.